Kryetari e Kuvendit Josefina Topalli ka shpjeguar për herë të parë mos mbështetjen me votë dhe kundër vendimit të grupit të saj parlamentar për krye prokurorin Adriatik Lalla. E pyetur nga Vision Plus, zonja Topalli tha se ky është një mesazh i qartë që sipas ai është kuptuar nga Lalla. Jam e sigurt se prokuroria e lexon mirë qëndrimin tim. Mi të gjitha, ai është një qëndrim për t'i thënë, për të kërku fort, të bëjnë një betejë kundër korrupsionit pa kompromis. Të mos komfortohen, të mos përdoren politikisht, të mos kthehen në instrumenta politik, të mos kenë frikë, të hapin gjitha dosjet, të mbyllin kapitullin e pazareve, shitblerjeve, të dosjeve dhe çështjeve në prokurori. Është betejë e vështirë, është betejë e rëndësishme dhe do burra. Në analizën në mbyllje të sesionit parlamentar dimëror, Topalli justifikoi dhe heqën dorë nga ndërtimi i godinës së re parlamentare, duke thënë se kjo është e përkohshme dhe duke pranuar se kriza ekonomike solli këtë tërheqje. Në kohë një krize globale, unë të pretendoj që të marr nga buxheti miliona euro për kompleksin e ri parlamentar. Këtë moment jo. Sigurisht që vitin në legjislaturën e ashtë mund besoj se do bëhet. E pyetur për rezolutën Çame, zonja Topalli nuk shprehu asnjë qëndrim mbështetës apo refuzues, por tha se do të nënshtrohet procedurës, sa për opozitën akuzat nuk munguan as në këtë bilanc vjetor. Po të hedhësh sytë mrapa dhe të shofesh historinë, historinë tonë kemi pas Hamza Kastrioti, kemi pas Haxhi Çabin, kemi pas në çdo moment, në çdo shekoj, ndodh kur në forca të mëdha politike që një lider të mos lejoj të votojë për ecjen përpara të Shqipërisë.